askush nuk niset për të lënduar dikë. Ka gjëra që do të bëja ndryshe. Donald Veshaj thyen heshtje. Donald Veshaj ka folur sot për herë të parë, nëse nuk përfshin këtu emisionin e tij që pas daljes nga Big Brother VIP. Aktori ka shëndruar në heshtje gjatë gjithë kësaj jave, ndonse ka qenë qendra e vëmendjes. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pas më lër të flas, ku përveç se përmendi disa herë Borën, nuk zbuloi asnjë detaj për jetën personale. Donaldi ka qenë sot i ftuar në program bashkë me Romeon, ku sërish është treguar i rezervuar për jetën e tij. Duke folur për emisionin, Donaldi u shpreh. Donaldi ka publikuar një këngë, Nuk je dhe Picasso, në bashkëpunim me Elgi Dodon dhe Romeon. Por, a do të vazhdoj në vijim këtë rrugëtim dhe ash muzika fusha e re që ai do të eksploroj? Muzika na pëlqen, është mënyrë për të shprehur ndjenjat dhe emocionet, jo profesion. Showmenët din të këndojnë, kërcejnë e tjerë, por nuk do të kthehem në këngëtar profesionist, ka thënë ai. Mëtej aktori u pyet si ka vijuar jeta e tij pas daljes nga Big Brother, duke treguar se normaliteti ka nisur. Sa ka që ai nuk e ka kursyer një thumë për ish-banorët që kanë dalë në intervista dhe kanë folur për të apo për një situatë brenda formatit. Normaliteti ka nisur rutina e përditshme dhe saktësoj gjërat që dua të bëj. Në fillim isha shumë rrëmuj, të gjithë kanë dalë dhe kanë folur për të gjithë. Nuk kam patur nevojë të dal dhe të flas për njerëzit që ishin aty sepse nuk kam nevojë për vëmendjen që sjell kjo gjë. Nëse ke diçka për t'i thënë dikujt, i ke thuajat, nuk e pse del në intervista e në media për zhurm dhe provokime. Ai shtoi, nëse do të kthehej pas do të ndryshonte shumë gjëra, ndonse nuk e specifikoi diçka konkrete, duke pranuar se kur je 24 orë në vëzhgim, çdo njeri mund të gabojë. Thank you.